Pra jetojmë me kupën e qiellit sipër të mbushur me plot ujë. E pranova apo jo, pak është e rëndësishme, por ka dhe filma tjerë që ta japin mesazhin e fshehur, por që është mesazh i vërtetë, por njerëzit nuk i kapin. Kur jemi te kiameti, për mua shenjë e vogël e kiametit është kur të më vdes gruaja ime dhe shenjë e madhe e kiametit është kur të vdes unë, siç thotë një fjalë e urtë popullore në mjediset shqiptare. Unë e di se shumë njerëz kanë vdekur duke i dëgjuar këto pralla të shkencës fantastike të Bagdadit në lidhje me kiametin. Kanë ikur nga kjo dynja pa e prit pritjen e Hazreti Isait në krahët e dy engjëjve, dy engjëjve, siç e pret Imran Husein zbritjen e tij në Damask për ta mbytur Dexhallin në Kuds.